prej 5 vitesh ndriçimi në urnë matit nuk ka funksionuar pas një moment. Këtë e konfirmon dhe vetë autoriteti rrugor shqiptar në një përgjigje kërkesë për informacion drejtuar nga MAT Televizion. ARSH thot se ky sistem ndriçimi ka kushtuar rreth 3.5 milion lekë të vjetra dhe se për ta bërë funksional duhet një tjetër investim. Në bazë të verifikimit rezulton se sistemi i ndriçimit në urnë e lumit MAT me vendodhje në segmentin rrugor kryqëzim Unaza dalje Burrel qendër qyteti Klos, në dalje të qytetit të Burrelit nuk ka qenë funksional që nga fillimi i shërbimit të mirëmbajtjes së rrugës dhe nuk është pjesë e shërbimit të mirëmbajtjes referuar kontratës së mirëmbajtjes. Vënja në funksion e sistemit të ndriçimit do të kërkonte punime të reja riabilitimi dhe fonde shtesë, të cilat aktualisht nuk mund të mbulohen nga kontrata e mirëmbajtjes. Punimet e kontratës ndërtim ura e matit numër 4227 fraksion 5 datë 22/10/2012 janë kolauduar me datë 31/08/2016. Sistemi elektrik i objektit në momentin e kolaudimit ka qenë funksional. Punimet elektrike të realizuara dhe të stacionuara kanë vlerën e 355.616 lekë të rinj, thuhet në një përgjigje autoritetit rrugor shqiptar. Duke qenë se objekti ura mbi lumen e matit është një inventar në autoritetin rrugor shqiptar, edhe sistemi ndriçimit është në përgjegjësi i po këtij institucioni. Ndërkohë që ARSH ka anashkaluar pyetjen mbi përgjegjësinë e mos funksionimit asnjëherë të këtij sistemi ndriçimi që i ka kushtuar buxhetit rreth 3.5 milion lekë të vjetra.